Gjatë javës që lan pas duke u bazuar në planin që ka policia rajonale Ferizajt për sigurinë në komunikacion, ka shqiptuar mbi 1400 gjoba teksa dhe 23 shofer i ka lënë pa patent shofer. Detajet të këtij aktiviteti ka dhënë zëdhënësi policisë në Ferizaj Kanun Veseli. Policia rajonale Ferizajt i ka marrë sërë aktivitetesh në parandalim të aksidenteve në komunikacion. Gjatë javës që lan pas, policia rajonale Ferizajt ka shqiptuar 1.424 gjopa, ndërkaq ka hequr edhe 23 patent shofer për drejtuesit që kanë shkaktuar kundërvojtje më të mëdha në komunikacion ku parashihet heqja patent shoferit, ndërkaq që janë raportuar edhe 32 aksidente të komunikacionit, prej tyre 18 aksidente me dëme materiale dhe 14 aksidente me lëndime, ndërsa janë lënduar 25 persona. Policia rajonale Ferizajt po punon vazhdimisht në parandalimin e aksidenteve, vlen të theksohet se që nga 1 janari deri më tani nuk kemi asnjë aksident me fatalitet. Edhe në këtë javë nuk kanë munguar raportimet për dhunë në familje. Në Ferizaj kanë qenë 2 raste, teksa në Shtime 1, për të cilat një person është ndaluar për mbajtje për dallim nga dy tjerët që janë liruar. Në policinë rajonale të Ferizajt janë raportuar edhe 3 raste të dhunës në familje, prej tyre një rast në Shtime dhe 2 raste në Ferizaj. Me vendim të prokurorit, një person pasi është intervistuar nga policet hetus të dhunës në familje, është dërguar në mbajtje, ndërka që dy persona janë liruar për procedurë të rregullt hetimore. Pavarësisht rritjes së çmimit të xhobave sipas raporteve të policisë, vërehet se qytetarët ende nuk po vetësohen për vozitje të kujdesshme e respektim të ligjit.